Remi. Je Gjall, bre. Gjall. Qysh jeni? Qem jeni, jo? A jeni mirë, a jeni rratë? Mirë, është nashtë rratë. Qysh përgalani? Mirë, mirë. Prej vitesh, kjo ka qenë mënyra e vetme e komunikimit të tyre. Mua Remi nga Prizreni shkoi në veriperëndim të Bosnjës në vitin 1999. Djali, motra dhe të afërmit e tij nuk kanë mundur të jenë dëshmitar të suksesit të tij në biznesin e furrës, sepse nuk mund të shkonin nga Kosova në Bosnjë pa viza. Nëna ja doli ta vizitonte pasi kaloi nëpër pengesa burokratike për disa muaj. Vizu koju sam ja izganju u Skopju baš je bilo teško. Znači nisi je mogao, znači trebalo je proći 3-4 mjeseca da bi izganju. Iako možeš izganjati. Ja sam bio jednom u zavod za stranci i pitao sam šta treba da bi došao neko iz Prizrena vamo. Kaže, jedino u slučaju kaže da neko umre. Mislim da su malo smiješno, ali su to bile poteškoće recimo. I stvarno, zaista ne želim to nikom, a to u 21. vijeku. Djali i vllajt të Muharremit jeton 500 km larg ti, në Prizren. Në Bosnjë për herë të fundit ka qenë pas përfundimit të luftës në Kosovë në vitin 1999. Jo, nuk kam qenë. Nuk kam qenë pikërisht për shkak të regjimit vizave. Se realisht maltretimet më dha kanë në për ambasada për shkak procedurave, për shkak dokumentacionit voluminoz. Pikëspori duhet një flet garancion, do më thonë prej personave cilët jetojnë në Bosnë, një flet garancion që ata duhet të sigurojnë banimin, financimin aty ku kemi, bon vizita, pas taj një mëri dokumentacionës në për ambasada duhet kërkohen nëse i punësu kontrata e punës, sigurime shëndetësore. Ndërkaq për viza duhet të shkonte në ambasadat në Tiranë, Shkup apo Zagreb. Problemet nisën me shpallin e pavarësisë e Kosovës në vitin 2008, por vetëm për Kosovaret. Qytetarët e Bosnjës dhe Hercegovinës mund të vinin në Kosovë pa viza deri në vitin 2014, kur Prishtina u përgjigj me të njëjtën mas. Bosnjë dhe Hercegovina nuk e një Kosovën, ashtu si kur Serbia. Me gjithatë, Prishtina dhe Beogradi ka një marveshje për lirinë e levizjes. Djetë mi ima 14 godine, pa nisam znao kako da mu to objasnim. Kaže, kako ja mogu u Srbiji, ja ne mogu u Bosni. Jednostavno, uvijek nađem neki odgovor da ga ne povrijedim ili da on nema neku ružnu sliku u državu gdje ja živim. Maj treja, maj sam. Jo, treja maj mirë që për nahiqen vizat. A, që tash, s'ka po mund në zërë. Jo, s'po moj më ardhë, jo, po duhet viz, jo, në i klip, tash pa tjetër të të marrë. One, si pas gjitha gjasave, shumë shpejt, kur kryhjët krejt procesi, aty jemi edhe kësbet, rrim ma shpeshe, ti vjen ma shpeshe. Inshallah, dan zotit takohëm sa ma shpeshe. Udhtimi pa viza do të duhet të pres deri në ratifikimin e marveshjes në parlamentet e 6 vendeve të rajonit. Këshilli për bashkëpunim rajonal, i cili koordinoj negociatat 2-vjeçare, pret që kjo të bëhet vitin e ardhshëm.